Walking with Judy Jetson. What do you buy? MTS Hyundai. Nostri votace panienti tarif MTS. Himi shumë vë vë tarif MTS. Fuqis ta kujtimë e qua qito kja aktavati Jetson. Paket e ndo. Pippo patuisi e qua qito kja aktavati Jetson. Një bitani në ndi vëtuva sa duba. Abanjeti taipe MTS, simi si qi kifu. Peti peti pushtre. Tantri logistic kudu pua. Shon si moto, kon e gu si pia, pa tu sempre se vai. Shukupa kai, ogni un tiknici, shukudu kudici. Tiju kunche, sugira. Kjo dhe mëta, është shetë të bëtë që ku.